Revolta për rëzimin e përmendores nisin orë 11:00. Ishte 20 shkurt i vitit 91. Pas 3 orësh, do me thënë orën 14:00, si asnjëherë tjetër, sheshi Skënderbeu shtinte nga thirrjet për rëzimin e saj. Populli bërhoriste edhe hithte parulla triumfuese pranë vendit ku qëndronte akoma përmendoria Enver Hoxhës. Ishte momenti i rëzimit saj. Më vonë pam televizor se si një qytetar vendos litarin pranë gishtave dorës majt e ulur poshtë të përmendores Enverit. Protestuesit e shumë tërhiqnin litarin edhe ndërkaq monumenti i derdhur në bronzë prej 8 tonësh i Enver Hoxhës lëkundet dhe bianash drejtim të Muzeut Historik Kombëtar. Populli preafron 100.000 vetësh që ndodhej tek sheshi Skënderbej filloi të përqafohej. E kur anisaj, në atë kohë ministri brendshëm, duke informuar për situatën e krijuar Amisalin, i thotë se, megjithse ka një ligj për mbrojtjen e monumenteve, në atë situatë nuk mund të shkohet ndryshe, deri në masakr ose në gjakderdhje ndaj popullit. Rrjedha e ngjarjeve të atëhershme dëshmoi se taktika e Amisalis për të sensibilizuar masat në favor të regjimit komunist, me shpresën se iniciativa për konfrontimin do të merrej nga vetë këto masa, nuk ishte krejt pa bazë. Dominimi gjysmë shekullori komunistëve nuk mund të fshihej brenda një dite nga ndërgjegje e njerëzve. Kjo vrehej më shumë në zonat ku Partia e Punës së Shqipërisë kishte pasur vazhdimisht influencën më të madhe dhe njerëzit kishin lidhje farefisnore e krahinore me spiralet e nomenklaturës komuniste. Veç kësaj, në kushtet e paralizimit të vendit e vetmja propagandë që arrinte tek masat ishte ajo që bëhej nëpërmjet radios e televizionit shtetëror. Megjithatë, përmendoria e Enver Hoxhës në qendër urrëzua. Roli i Ramisalis tashmë dukej fare i zbet, ai nuk ishte asnjë fuqi në drejtimin e shtetit. Roli i tij kishte përfunduar. De facto ai nuk ishte më një udhëheqës. Duket se pas rrëzimit të monumentit të Enver Hoxhës, Ramisalia kuptoi se ishte izoluar, prandaj vendosi që edhe formalisht të merrte në duart e veta drejtimin e pushtetit dhe u në kryet një këshilli presidencial që për të bëhej prej 9 vetësh. Në këshill, me përjashtim të Fatos Nanos, emri i cilit sapo kishte nisur shkëlqente, gjithë të tjerët ose qenë konservator të betuar ose nuk ishin realisht asnjë lloj peshje në marrjen e vendimeve. Këshilli përbëhej nga Haxhileshi, ish kryetari presidiumit Kuvendit Popullor, Klianthi Koçi, kryetari Gjykatës Lartë, Kiço Blushi, shkrimtar, Lufter Xhuveli, pedagog, Recep Mejdani, pedagog, Minella Dalani, gazetar dhe Xhenet Muço, ushtarak. Menjëherë pas shkrimit të tij, Këshilli presidencial lëshoi një deklaratë ku kërcënonte se do të shpallej gjendja e zakonshme, nëse nuk vendose i rendi dhe qetësia publike. Të gjitha zhvillimet që ndodhin në Shqipëri, kryesisht Tiranë, nuk ishin të rastësishme. Kurse si, konkretisht, fakti se rrëzimet e busteve në Tiranë, në Durrës, në Fier, në Korçë, në Vlorë, u bën të gjitha rreth orës 11:00, na vurin në mendime, e diskutuam edhe me një rreth shumë të ngushtë në shtabin e përgjithshëm dhe gjykuam se kjo ishte bërë me orientim. Unë ende mendoj se ishte orientim nga Ramisalia. Pra, përshtypja ime ishte se ato qenë të organizuara. Dhe me qenë se ishte kështu, kjo mund të ndodhte edhe brenda në Shkollën e Bashkuar. Vrisja mendjen se çfarë duhej bërë dhe vendosa që edhe unë ta organizoja heqjen e shtatorës nga shkolla. Kam thirrur shefin e shtabit e drejtorin e Gjenjos. E u kam thënë, unë akoma nuk kam marr lejen e Ramisalis, por do t'i marr leje dhe vetëm ju do t'a dini. Në rast se na japin urdhër për ta hequr shtatoren e Enver Hoxhës nga Shkolla e Bashkuar, ti si drejtori Gjenjos do t'marr shmasa, që në mëngjes atje t'jetë bërë një lulishte. Nuk dua që t'mbetet gërmall. Pas ditë mora Ramisalin në telefon dhe i thash, me sa duket, rrëzimi busteve ka qenë i organizuar. Nëse është vënë në program që të rrëzohet edhe busti në Shkollën e Bashkuar, ne të marrim masa që në mëngjes të kthehet lulishte. Ai mbërtiti fort, si shoku Kiço, ke mendimin të na heqish komandantin e përgjithshëm. Unë kuptohet, nuk i besova. Busti u hoq pas disa muajsh, nga qeveria e stabilitetit, dhe nuk u hoq si që mendoja unë. Kështu shprehet Kiço Mustaqi në bashkëbisedimin e tij me gazetarin Albert Zoli, publikuar në Albanian Free Press. Pikërisht këtij publikimi po i referohem. Po, çfarë kujton ish ministri mbrojtjes? Sipas tij, ndoshta Ramisalia merrte raporte nga ndonjë burim tjetër. Edhe sot më duket se pak e çuditshme,
Kjo ngjarje, gjatë gjitha sa i kohet tensionuar, nuk kemi komunikuar me njëri tjetri. Do me thënë unë me Rami Salin, vetëm mbledhjen e qeverisë. Unë raportova se situata ishte ndezur. Nuk më kujtohet, por nuk ka marrë asnjë lloj detyre. Ne kishim punën tonë, të cilën ne kishim shumë të qartë. Ramizi ndoshta merrte raporte nga ndonjë burim tjetër, por unë nuk e di, ndoshta me dikë këshillohej. Mua nuk më pëlqeu që brenda në shkollën e bashkuar ishte futur zhvendës ministri i brendshëm Haredin Shyti, bashkë me kryetarin e PD-së Tiranës, dhe unë s'isha lajmëruar. Dhe në një moment, kur pati një të shtën tanku, shoku Haredin Shyti më mori në telefon, jam këtu me kryetarin e PD-së për Tiranën, e më bënte vërejtje për veprimin e tankut. Atëherë nuk më durua dhe i fola shumë ashpër, duke i thënë se nuk jam në varsin tuaj. Kështu foli ministri tënë, që pun ke me kryetarin e PD-së brenda në shkollë? Ju merruni me policët përjashta, prenda i largohuni me njerë, mos përfitoni nga mirësjellje komandës shkollës. Unë nuk mund ta kuptoj edhe sot e kësaj dite, se përse ministri e punëve të brendshme edhe degët në rrethe për çdo gjë informonin Partinë Demokratike, apo i merrnin leje asaj, duke mos menduar se kështu e viheshim më keq fillika. Kështu ndodhi edhe në Shkodrën rreth të tjera. Të nesërme në rrëzimit përmendores në qendër Tiranës, u hapën fjalë se efektivat shkollës bashkuar do të marshonin për në qendër Tiranës, u do të rivendosin shtatorin e diktatorit, që ndo edhe i në oborin e shkollës, por nuk ishte e gjithë shkolla e bashkuar. Nga na tjetër, duhet theksuar se kjo nuk mund tishte një inisiativ spontane, aq më tepër në një shkollë të tillë ushtarake, ku nuk diskutohej disiplinë e hekur. Madje, në një thirrje të efektivave të shkollave ushtarake të Tiranës, drejtuar presidentit, partive politike dhe gjithë popullit, thuaj në fund se me përmbajtjen e thirrjes u njohën komandantë të shkollave ushtarake dhe se janë plotësisht dakord. Kërkesa e parë e kësaj thirrje lidhej me Enver Hoxhën, për figurën e cilit kërkohej që të përcaktohej me anë të një referendumi mbar popullor, dhe ajo të vlerësohej ashtu siç e do populli. Përmbajtja e thirrjes tingëllonte si ultimatum, dhe pati njerëz që kur u njohën me përmbajtjen e saj, menduan të tmerruar se vendi po kërcënohej realisht me puç ushtarak. Ujuni kurështar dhe digjoni tekstin e hartuar. Efektivi i shkollave ushtarake Tiran, pij të punëtorve, fshatarve dhe intelektualve të ndershëm, të shqetësuar seriozisht dhe indignuar thellë nga veprimet kriminale të forcave të errëta, kërkojmë që figura Enver Hoxhës të vendoset me njëherë me anë një referendumi mbar popullor, dhe ajo të vlerësohet ashtu siç e do populli. Kërkojmë që figura e ushtarakut të mbrohet me ligj, ajo të jetë e paprekshme. Shqipërinë e përfshiu anarshia totale. Filloi grabitja e pronës publike nga pushtetarët dhe shkatrimi veprave industriale. Miratimi diellëzor i ligjit 7501 për ndarjen e tokës dhe rënimi i sistemit arsimor. We'll be right back.